Thikoje, thikoje, kam thuar të hedh thampon të gota. Thikoje, opa. Ha kalamoj poshtër, ha si e nder shampo. Fjale të lahet, lap, ik më ti andej. Lapi do të thahet, do të laj tavolinën me thampo. Që për thërret nonën kjo, gace! Koje sa bukur e kam bërë tavolinën, e kam pikturuar me thampo, do ta laj dhe tavolinën me thampo. Krye vepër! Që të bëti atë? Që ki do shampo të gëc? Nuk ka mami këto, që ki bëti mi nëne? Po, a nuk është mami të spia, nëna, po mi sikoj sa kam bo, unë kam bo krye vepër. Po mos më vëltiti mua, se unë do më vëltitëm pastaj. Po jemi në nëse nuk bërtet nëna jote ti, luj se blej nëna prap shampo ke Purity, ka Purity sa du shampo në oferta ka shampo ka, që s'ka Purity. Blej nëna jote prap ti, a do me të blej ca ti përdorësh vetë. Po hapla nëna se unë kam bërë eksperiment me thampën lila dhe thampën blu. Dhe sikoje sa një gjyre e bukur ka dalë. Wow!